thënë, shtohet e shtohet edhe më shumë dhimbja e brëndshme e ti, kur kupton që askush nuk e do. Dhe një nga momentet më të bukura në pjesë, mendoj, që autori e ka skalitur, është kur personazhi shihet në pasqyrën e supermarketit dhe e vetmja që e pranon është vetja. Ke hyrë shumë thellë në botën e këtij personazhi, se të shoh edhe këtu të emocionuar, ë? Jo. Po, është e vërtetë që kam hyrë, po më dhimbset sepse vetëm vetja e përshëndet. Askush nuk e përshëndet.